Titujt kryesor të gazetave e premte 27 mars 2015, Gazeta Panorama, pensionet, zbardhet rritja për ushtarakët, skema e re, kryeministri bën llogaritjet e shtesës së pensioneve për çdo kategori, sa bëhen përfitimet e ushtarakëve dhe atyre me pagë mesatare, arrestojnë Doshi e Froku, si e kaluan natën e parë në qelitë policisë pa shtretër, majoranca 80 vota pro arrestit, opozita largohet, deputetëve u bllokojnë kompjuter e orë me kamera. Portieri i Partizanit në gjyq për të marrë atësinë e djalit, 4 muaj pas vdekjes së bashkëshortes Doriana Haka. Konflikti si pasojë kriminalizimit politik, dekriminalizimi i parlamentit nga të kriminalizuarit, Arbëreshi që ruajti Shqipën në Itali, Inva Mula kthehet si regjisore në Top me Paljaçin, Basha do t'i nxjerrë me pahir kriminalët nga zyrat, udhëzimi për maturën ja datat e provimeve, edhe në Elbasan legalizimet 544 pronarët që përfitojnë në Tiranë, Vlorë dhe Shkodër. Gazeta Shekulli, Doshi dhe Froku në qeli. Tiranë, policia ekzekuton urdhrin e ndalimit për deputetët pas kërkesës së prokurorisë. Deputeti i Shkodrës merret me policën te shtëpia, ai pukës nga biznesi. Sekuestrohen kamerat e sigurisë të lokalit të Mark Froku dhe të banesës së Tom Doshit, si dhe një laptop dhe një USB. Pensionet, rritet mosha për funksionarët e lartë, kuvendi miraton ndryshimet në ligjin për pagesat e zyrtarëve të lartë. Nga skema përfitojnë njësër kategorisht drejtuesish pas moshës 60 vjeçare, shtohet amendamenti edhe për policët dhe ushtarakët. Abuzimet, paditet ish ministri demokrati Arsimit Myqerem Tafaj. Shpronësimet, emrat e 544 pronarëve të cilët dëmsh problem për truallin. Armand Duka, kombëtarja detyrim triumfin ndaj Armenisë. Arsim matura caktohen datat e provimeve. Imer Qiraku, profesor poezia shqipe e greke në kontekstin e një antologjie. Gazeta Shqiptare, Doshi, orët në qeli, më hiqni prangat, bëni punën. Pranga deputetëve, Mark Froku u kthye në shtëpi të hap kasafortën. Deputetët në qelim VIP ku qëndroi fullani, Tom Doshi, burgosje politike, avokatët, ndalime të kundraliqshme. 80 vota pro arrestit, nipi i Mark Frokut e pritën policinë në lokal, të gjithë i kthyen në shpinën. Ligji i ri, kuvendi miraton ndryshimet, rreth 5000 zyrtar dalin në pension 60 vjeç, rritet mosha e pensionit ja kategoritë, zbardhen funksionet që preken, do derdhen më shumë kontribute. Amnistia e OSHE, kujt i falen faturat a forfe të energjisë në Tiranë. Daule feste apo lufte, nga dekomunistizimi te dekriminalizimi, matura datat dhe struktura e provimeve deri udhëzimi, tokat e zëna emrat e 544 pronarëve që kompensohen, udhëzimi i Veliajt, kujdestari për fëmijët si të aplikoni për 133.000 lek, Lezhë 150 emrat që marrin lejen e legalizimit, Topalli, Basha ka të drejtë, PD kur më aleancë me LSI-n. Shqiptarja.com, gjendën 2 orë me kamera në shtëpitë e deputetëve, arrestohen Tom Doshi e Mark Froku, gjykata vendos nesër lirimin, kuvendi heq imunitetin pa votat e PD-s. Gjatë kontrollit në banesat e deputetëve, policia ka sekuestruar mjete përgjuese dhe regjistruese. Doshi e Froku do dalin të shtunën para gjykatës së lartë. Prokurorët Adnan Xholi dhe Altin Binaj, me asistencën e kryeprokurorit Lalla, po gjatë natës së djeshme kanë përfiluar kërkesën për caktimin e masës së sigurisë. Izeta Xhia, Argita të më kthej pistoletën që i dhurova. Ish trupruja ka reaguar në Facebook, më kërcënojnë, pos më trembin cubat e Berishës. Lista e plot, legalizimet ja 544 pronarat që kompensojnë me 2.5 milion dolar. Gjyqi, padi maternitetit për vdekin e gruas së portierit të Partizanit. Buxheti, bashkia 0 lek për kopshtin zoologjik për vitin 2015. 60 vjetori, Altimari, një pikë referimi për albanologjin dhe arbëreshët. Doshi rasti i partë, mos mbetet i fundit. Revolucionarizim revolucionarve. Gazeta Dita, kërcënohet Izet Haxhia, ish truprojesa i Berishës, deklaron se e kanë kërcënuar me jetë, reagimi i plotë i tij. Nga cilat pali kanë ardhur kanosjet, pse Izet Haxhia do të vazhdojë të flasë pavarësisht se e kaluara nuk blihet me asgjë. Shuma e madhe që kanë vendosur për kokën e tij para disa vitesh, një ftesë për ata që duan ta vrasin dhe një porosie vogël për Argita Maltezin. Rrëfimi i një oficeri të sigurimit si degradoi rrjetin e spionëve. More kaçi bardh, more kaçi zi, kur Mesila refuzon të mbytet me anijen. Çfarë thanë në momentet e arrestimit Doshi e Froku, çfarë ndodhi dje në kuvend? Deputetët në pranga, 2 orë pas dhënjes së autorizimit në seancë, deklaratat e avokatëve mbrojtës, cilat janë akuzat ndaj tyre, çfarë pritet të ndodhë në orët në vijim? Lezhë 150 emra që marrin legalizimin, 544 ish pronarë që marrin shpërblimin. Gazeta Tema, arrestohen Tom Doshi dhe Mark Froku, kuvendi ju heq imunitetin. Rama acarohet me dulem se je Berishës fjallën, kjo nuk është shtëpia oficerve, si jemi në kopshin zoologjik këtu.
Doda del kundër PD-s voton për heqjen e mandatit të dy deputetëve, unë s'mund të fshihem. Ish komandanti serb rrëfen masakrat, prisnim dhe zjenim kokat e kosovarëve. Gjykata refuzon ekstradimin e Ben Qimes drejt Italisë. Antena brenda familjes Kunati siguron raport mjekësor të vërtet për Lulin. Ana erret e pilotit të tragjedisë në Alpet franceze. Editoriali nga Mero Baze, çfarë sëmuri dje kryetarin e PD-s? Giovanni Shyti, Revolucioni Demokratik zgjidhja për iktim në pikën e nisjes. Enver Robelli, Maqedonia një shtet me sundimtar të sëmur. Gazeta Mapo, 4 orët që çuan në pranga deputetët, Lalla Firmoci vet arrestimet për doshin dhe frokun. Dekriminalizimi, zbardhet neni kushtetuesi PD-s, deputetët e dënuar humbasin mandatin. Doda thyen vendimin për bojkotin, voton pro prokurorisë. Basha e vërteta po mbulohet nga metodat të sigurimit të shtetit. Duke parë dasma e Figaros, Kina po sfidon hegemoninë financiare të Amerikës, kush ja zgjodhi kriminin e Ramës. Tragjedi shqiptare në Britani mbytën në det dy të rinj emigrantë. Besart Kadia, pse po kërcënohemi nga mbi rregullimi? Ja lëndët dhe datat e provimit të maturës shtetërore dhe të nëntëvjeçares. Vizita e parë një ministri të jashtëm të Serbisë në Prishtinë. Gazeta Shqip, kolegët braktisin doshin në pranga bashkë me frokun, prokurorinë dhe policia nuk humbasin kohë, urdhër arrestet ekzekutohen 3 orë pas votimit në kuvend. PD bojkoton votimin, Rama u bën zëdhënës të një gangsteri, Meta Berishës, merreni Tomën në fushat. Sekuestrohen dy pisit të Tom Doshit, me arrestimet u shkel kushtetuta, gënjeshtra në shenjë respekti. Përgjimet që çuan në pranga rekrutuesit e luftëtarëve të ISIS, reagime skeptike nga Parlamenti Evropian, Brok hetimi dyshimt. Krye prokurori kroat, si do veproja unë me doshin? Politika, banalitet dhe konspiracion. Gjykata e refuzon ekstradimin e Ben Qimes, kërkesa Italisë u rrëzua sepse nuk erdhi vendimi i Ligit Torinos. Kontrollet mjekësore falas nuk bëhen se s'ka internet. Mavra dhe Rama, spektator gjatë miqësoreve. Telegraf, pritet arrestohen dhe dy deputet të tjerë, orë pasore me debatet në kuvend dhe ndalimin e doshit dhe frokut. Me cila do të shpalos platformën Euroatlantike të PD-s, ish studentës së dietorit pritet i bashkohen edhe deputet të tjerë të PD-s në misionin Euroatlantik për dekriminalizimin e politikës. Plasin Rama, Berisha, Meta dhe reagimi shtypit ndërkombëtar për influencën ruse në vendet e Ballkanit. Reagon Unioni i Gjyqtarëve. Gerdi Hoxha, KLD-ja temëroi 10 magistratët e rinj, gjykatat nuk i kanë plotësuar vendet vakante dhe po punojnë nën kapacitetin e duhur. Mandatet e deputetëve ja kush vjen në parlament pas largimit të doshit dhe frokut, lista e PS-s për qarkun Shkodër. Tronditet Britania, dy shqiptar hidhen nga tragedia angleze, më mirë mbytemi sesa të kthehemi në Shqipëri. Kronika e Zezë, aksidentet për gjakin rrugët, Tritoli trondit parkimet, dy persona të vdekur dhe 5 makina të djegura. Gazeta Standard, prangosja e deputetëve arrestohen Tom Doshi e Mark Froku, avokatët i paligjshëm, prokuroria shmangu gjykatën. Vendimi publikohen emrat ja pronarët që shpërblehen nga ndërtimet informale. Protesta në Kavaj, Basha, Rama Meta grisën kontratën me zgjedhësit për krimin. Dekriminalizimi, propozimi i PD-s, ja si do të ndërprehet mandati deputetëve. Kostoja e jetesës, rilindin çmimet e artikujve të konsumit të gjerë. Lë drejtorin, La Sylfide rikthehet në balet Ilir Kerni. Profesor Francesco Altimari duhet të ndërtojmë të vërtetën në shkencë ta ekzekutojmë. Tirana Observer, në pranga doshi e froku, ndalojnë dy deputetët, policia e ekzekuton njëkohësisht kërkesat e prokurorisë. Policia sekuestron një laptop dhe dy USB në shtëpinë e doshit, një orë me kamera në atë frokut. Avokatët e dy deputetëve, arrestimet e prokurorisë të paligjshme. Çfarë ndodhi dje në parlament, debatet mes Ramës dhe Berishës? Meta, këtë doshi kishte 5 avokat, 2 privat dhe 3 opozitës. Deputetja Doda thyen sërish vendimin e grupit merr pjesë në votim. Doshi dhe froku në qelin VIP të ndara, provat e prokurorisë kundër deputetëve, përgjime dhe tabulate telefonike. Deklarata, Doshi nuk më vran dot dhe tani po përpiqen të më mburgosin politikisht. Terrori në qiell, të gjitha rastet e vetvrasjeve të pilotëve, kompensimi i shpronarëve, lista me 524 emra që do marrin paratë. Gazeta 55, Rama, dekriminalizimi është një term absurd. Basha, nga Kavaja nis dekriminalizimi, paktimi politikës shqiptare dhe do të shtrihet në të gjithë vendin. Kandidatët e pakandiduar, dëshmi, Kavaj 1990. Paradoksi, sigurimet shoqërore bien 4%, ndërsa raportohet rritje e numrit të punësuarve. Revolta e Kavajës kundër regjimit komunist. Nga buron dashuria e Ramës për Roshin e Kavajës. Mogherini pret themelimin e gjykatës speciale, popullsia dhe vendbanimet shqiptare të Luginës e Preshevës. Koha jon, çfarë deputetësh? Arrestohen Tom Doshi dhe Mark Froku, provat e prokurorisë kundër deputetëve. Vendimi i prokurorisë, më i drejti apo më i lehti? Paditet ish ministri Myqerem Tafaj, Ben Qimi fiton lirinë, gjykata refuzon ekstradimin e tij në Itali. Gazeta Sot, Edi Rama paralajmëron arrestime VIP në mbledhjen e PS-s me dyert të mbyllura, deputetët përgatiten për kërkesa të tjera të prokurorisë. Berisha për Zë Bashën nga drejtimi i grupit komandon palokën për të bllokuar heqjen e imuniteteve. Zgjerohet rrethi të dyshuarve në çështjen Doshi, pritet arrestimi i dy personave të tjerë bashkëpunuar në skenarin me Durim Banin.
me cila do ta kundër linjës anti-amerikane të Berishës voton heqjen e imunitetit pritën rrjetin në PD. PSLS-i mbledhi grupi para votimit, Gramoz Ruçi kërkoi votim të fshehtë dhe pjesëmarrje të plot. Majoranca miraton me 80 vota arrestimin e dy deputetëve, bie raporti paralel i PD-s. Policia bastis banesat e Doshit dhe Frokut, sekuestrojnë kamera, orë përgjuese, 2 kompjutra dhe USB. Majoranca hedh poshtë letrat e shqup për dekriminalizimin, përfshin Lulzim Bashën për skandalin e rrugës Durrës-Kukës. Raporti i Institutit Amerikan, arsimi sektori më i korruptuar, emrime nepotike në administrat, vendi në drejtim të gabuar. Nikola kallëzon penalisht Miqërim Tafajin për akreditimin e Universitetit Vitrina. Gazeta Zëri Popullit, Rama, opozita godit e kriminalin në sistemi të drejtësis, Balla, Berisha zëdhënë si Bamit, i papranueshëm sulmi opozitës dhe organit akuzës, Meta Shqiptarët e Pank, ku janë avokatët e falsifikatorit, ku vëndi u heqë mandatet deputetve Doshi e Froku, arestohen me akuzën se inskenuan atentatin e vrasjes. Rilindja demokratike, përballje, Meta para drejtësis, Rama pazare me krimin. Parlamenti refuzohet video e terrorit ndaj Bamit që provon krimin e Metës dhe bandës. PPE, prokuroria të mos ndikohet politikisht, Rama dhe Meta refuzojnë paketën e dekriminalizimit. Tritol biznesmenit në Sarandë, Brukseli, Makovej, presin dorëheqjen e Metës, akuzat janë serioze. Deklarata, Bruk dyshoi tek arrestimet derisa Meta u takua me Lallën. Omerta, Doshi në pranga me skemën e mafjas në pushtet, Meta nuk do t'i shpëtoj krimit. Qeveria 1 milion lek për pensionin e pushtetarve. Sondazhi NDI, vendi po shkon në drejtim gabuar. Gazeta Integrimi, seanca e djeshme në kuvend, votohet kërkesa e prokurorisë për Doshin dhe Frokun, opozita janë mbath. Policia zbaton urdhën ndalimin e prokurorisë, arreston deputetët të akuzuar. Majoranca votoi ligjin për pensionet shtetërore dhe për ish ushtarakët. Monika Kryemadhi, LSI do të dalë sërish fituese sepse ka rinitë e jashtëzakonshme. Panorama Sport, Roshi në stol, me Musha i projektohet si fantazist, Mavra i nuk ja del prej dëmtimit, Luana Jeti në krah të Canës. Kuqezin fitojnë 5-0 në testin me të rinë, Debiazi bën gati lëvizje të reja. Ndesha me Armeninë, 45 police femra për të zbutur tifozët. Armenia ja kush është Hirushja e Kaukazit, gjykon spanjolli Borbalan, makti i skuadrave vendëse. Duka këmbgul, fitoria me armenët një detyrim, Shkodra dhe përtëritja e madhe, lehtësitë e komisionit të caktimit arbitrave. Prashri nuk iki nga Tirana, portieri reagon për të ardhmen që ndrojtë Bardhëblut. Hysem Belliu, Dinamo do luajë 7 finale. Miqësoria, Brazili merr hak 3 ndaj Francës. Sabi firmos në Katar për 30 milion euro. PSG do Pogba, ofron Cavani dhe Verratin.